Papunësia dhe gjendja e vështirë ekonomike kanë rritur numrin e familjeve që marrin ushqimet me lista në dyqane. Pamundësia për të marrë produkte të ndryshme të nevojshme për jetesën e tyre dhe për t'i shlyer parat në moment, i detyron shumë qytetarë që të shënojnë emrat në fletoret e këtyre tregtarëve. Vetë konsumatorët shprehen. Në çfarë niveli mendoni që është varfëria në vendin tonë, pasi njerëzit marrin dhe ushqimet i marrin me lista? Vallai, te 55% që edhe mbi ta. Te 55%. Edhe aq me migracion kemi rritur kështu. Po ju vetë keni marrë ndonjëherë ushqime me liza? Ja, un kam djalin në Greqi, një djalë e kam këtu në punë. Ja, ashtu jem. Pa me listë jo gjithani, i Zoti ma thë në ka nikmuar. Njini njerës që marrin ushqime me listë? Shumë, ba, tani, se të thua, si përfajso, do të thua që kypse ashtu, kypse kështu. Se të thua që. Pse me ndoni që i marrin të ushqime me listë? Po, edhe, në papunësia është më shumë këj problem. Në papunësia. Se bëne shumë prendime dhe se realizohen, pa po të realizohen 20% dhe 50% prendimeve të edhe mundet të gjithës diçka. Në çfarë niveli mendoni që është papunësia këtu në vendin tonë? Po papunësia ka lojtër, po pak. Shumë pak ka lojtër. Më keq s'ka ku të shkojë më. Nuk ka ku të shkon më. Të gjithë me listë janë. Shitja e madhrave dhe konsumi i tyre ka rënë ndjeshëm. Ndërkohë që edhe ajo pjesë e qytetarëve që blejnë madhra kanë krijuar lista të gjata me borxhe, pa mundur të shlyejnë edhe bukën e gojës.